Mirdita, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon mbi situatën epidemiologjike në vend të COVID-19. Gjatë javës së fundit, ka rezultuar një rritje e numrit rasteve të identifikuara pozitive, ku ka një rritje edhe të shtruarve në spital, por kemi qëndrueshmëri për sa i takon fataliteteve. Kjo rritje lidhet me uljen e vigjilencës dhe mosbatimin e rregullave të përcaktuara nga autoritetet shëndetësore. Por duhet të theksohet se kjo periudhë nuk mund të krahasohet me periudhën e pikut nën efektin e masave të karantinës. Për vetë faktin se kemi më kohë të gjatë ekspozimi, kemi një numër më të lartë kontakteve gjatë aktiviteteve rutinë që tashmë janë rreth 97% të cilave në aktivitet. Gjatë 24 orëve të fundit ka vijuar puna në laboratorin e virologjisë të Institutit të Shëndetit Publik. Janë kryer 319 testime, prej të cilave kanë rezultuar pozitiv 69 persona me COVID-19, që janë kryesisht pacientë nga ndërmarrja apo aktivitete biznesi, kontakte të rasteve të konfirmuar më herët pozitive, të identifikuar nga gjurmimi aktiv dhe hetimi epidemiologjik. Por gjithashtu, kemi dhe raste të reja të konfirmuara COVID-19. Shpërndarja gjeografike e rasteve të konfirmuara COVID-19 është përkatësisht 28 raste në Tiranë, 16 në Shkodër, 8 raste pozitiv në Kruj, 6 në Vlorë, 5 në Durrës, 2 në Elbasan dhe nga një rast përkatësisht në Kamës, Mallakastër, Puk dhe Lushnjë. Ndërkohë që janë në hetim, disa raste të reja përkatësisht në rrethet Tiranë, Shkodër, Vlorë, Elbasan, Kamës dhe Durrës. Gjatë 24 orëve të fundit, janë shëruar 11 qytetarë, prej cilve 2 janë personel shëndetësor, duke çuar në total numrin e të shëruarve në 1055. Aktualisht në spitalin infektiv, marrin shërbim spitalor 50 pacientë, 7 janë në terapi intensive, një prej rasteve është intubuar. Mosha mesatare e rasteve është 60 vjeç, mbi 60% e rasteve të hospitalizuara janë nga Tirana. Në vendin tonë, aktualisht kemi raste aktiv pozitiv me COVID-19 499 persona, përkatësisht në Tiranë, Shkodër dhe Kruj. Nisur nga fakti që ditët e fundit kemi raste pozitive në ndërmarje apo subjekte tregtare, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i bën thirrje të gjithë bizneseve të zbatojnë protokollet e sigurisë sipas udhëzimeve të autoriteteve shëndetësore, duke disinfektuar ambientet, duke aerosur ambientet rregullisht, të përdorin maskat apo bariera të mbrojtëse në çdo subjekt shërbimi ndaj qytetarëve. Çdo shkelje do të konsiderohet me rrezik për shëndetin e qytetarëve dhe si të tilla do të ndëshkohen nga ligjet në fuqi. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale apelon për vetë ndërgjegjësim për të gjithë qytetarët që të jenë të kujdesshëm në zbatimin e masave të përcaktuara. Kur dilni nga shtëpia, institucionet, subjektet, qëndroni në distancë fizike të paktën 1.5 metër, lani duart, përdorni maskat apo bariera mbrojtëse, kur nuk mund të ruhet distanca fizike, disinfektoni ambientet dhe aerosni ambientin ku qëndroni. Lidhuni me mjekun tuaj të familjes nëse keni shqetësime për COVID-19 apo pyetje në lidhje me të dhe për barnat me rimbursim nëpërmjet linjës së gjelbër 0800 20 20. Nëse keni shenja shqetësime për COVID-19, izolohuni në shtëpi dhe telefononi numrin unik të urgjencës kombëtare 127. Faleminderit.